Presidenti i Republikës Alfred Mojsiu është takuar me dy bashkëkryetarët e Komisionit Bipartizan Etem Ruka dhe Emin Gjana në vijimësi të nismës së ndërmarr nga kreu i shtetit për zgjidhjen e situatës së krijuar pas zgjedhjes së anëtarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Dëshira Subashi. Socialisti Etem Ruka ka planuar pas takimit se është prishur balancimi i raportit politik mes anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa Demokrati Emin Gjana insiston se vendi i Subashit i përket opozitës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i pabalancuar sepse ai është ngritur mbi bazën e një ligji tjetër, mbi bazën e një parimi tjetër, mbi parimin e paanshmërisë apo jo. Ky është e kodi i vjetër elektoral. Ky antar që ikën sot, me cilin do të zvendësohet, nga djatha nga majta në përputhje me skemën. Kjo nuk është përcaktuar as sekundi. Ne dham konsideratat tona si dy nënshkrues të marrëveshjeve në emër dy partive, zgjidhjen duhet ta gjejnë ata që kanë thyer ligjin. A ishte edhe zoti Ruka në këtë mendim? Po, ishte edhe zoti Ruka në këtë mendim. Deklarata e Rukës bie në kundërshtim me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi, sipas të cilit zgjedhjet nuk rrezikohen dhe majoranca nuk ka pse të tërhiqet. Nuk ka asnjë element dhe asnjë përgjegjësi majoranca për të reflektuar. Nëse do të kishte një gjë të tillë, majoranca ka treguar seriozitetin dhe përgjegjësinë e duhur që të mos bëj gabime që mendoj të bëj reflektime.